Ndryshimi i sistemit zgjedhor dhe hapja pjesërisht e listave la jashtë parlamentit jo pak emra të rëndësishëm në Partinë Socialiste, të cilët ishin të renditur në atë që konsiderohej zonë jo e sigurt. Deputetët aktual Mimi Kodheli, Ilir Beqaj, Ervin Bushati apo Spartak Braho nuk arritën të thyenin listën e vendosur nga partia për të marrë një mandat në kuvendin e ri të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit. Të pranishëm në seancën e parë plenare, pas zgjedhjeve, deputetët shfaqen të rezervuar në deklaratat e tyre publike. Nuk arritëm të përmbushim objektivin për të marrë 4 mandate, unë isha renditur i 4, kjo ndodhi. Kishte edhe nga ata kandidat të cilët, edhe pse ishin të vendosur në listë në zonë të sigurt, nuk arritën të mblidhnin votat e nevojshme dhe ngelën jashtë parlamentit. I tillë është edhe rasti i kryetarit të Partisë Socialiste në Tiranë, Ervin Bushati, i cili ishte i pozicionuar në vendin e tretë. Fitoria e Partisë Socialiste është fitoria ime, te kjo besoj më shumë se sa anasjelltas. Ndodh një herë që edhe kapiteni tregon që mund të marrë disa godite njësoj si tjerët apo më shumë se tjerët. Kjo është krenaria në fund e kësaj gare dhe kësaj beteje. I vetmi që arriti të thyente listën dhe të siguronte një mandat për 4 vitet e ardhshme ishte ish-ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Si para 25 prillit, keni parë fort atëre, janë dhe dhe... Por ka edhe nga ata deputet të cilët vijojnë të mos reagojnë pas rezultatit që kanë arritur në 25 prill. Në seancë plenare u vure mungesa e ministrit të diasporës Pandeli Majko, kandidati 19 në qarkun e Tiranës, i cili nuk arriti të hynte në parlament.